Vlen miliona dollare zbulojnë mediat britanike çfarë po bën Dua Lipa në jug të Shqipërisë. Këngëtarja shqiptare me famë botërore Dua Lipa raportohet se po ndërton një rezidencë me vlerën e disa miliona dollarëve në jug të Shqipërisë. Sipas mediave britanike, vila e këngëtares do të ndërtohet në qytetin e Sarandës dhe do të ketë një pamje madhështore nga deti jon. Kujtojmë se në vitin 2016, Lipa dhe babai i saj themeluan fondacionin Sunny Hill për të mbledhur fonde me koncerte vjetore në Shqipëri për të ndihmuar njerëzit që përjetojnë vështirësi financiare.